Në ambjente të shkollës profesionale Beqir Çela në Durës u zhvillua panajiri i aftësive të nëncënsve, ku prezentuan disa projekteve dhe punimeve më të mira gjatë këti viti shkollor. Ndër këto projekte dhe punime evidentohen ato në tekët e informatikës, automekanikës, elektrikës e të tjera. Drejtori i shkollës Fatmir Mërkuri u shpres se në këtë panajir prezentohet punët më të mira të nëncënsve ndihmuar nga mësuesit e këti viti, por dhe viteve të tjera të mëparshëm. Panajiri është ideuar si panajiri aftësive, ku nxënësit e shkollës profesionale Beqir Çela paraqesin punimet e tyre, të kryer gjatë këtij viti shkollor, por dhe viteve të mëparshme, dhe normalisht shfaqin aftësitë e tyre profesionale në bazë të këtij panajiri. Në këtë panajir, ndryshe nga vitet e tjera, janë përfshirë edhe aftësitë e nxënësve për sa i përket fushave të tjera jashtë profesionit, ku mund përmendim pjesën e pikturës apo dhe punimet lira, si dhe ja përfshirë këtë vit dy projekte të cilat shkolla po i zbaton me UNICEF-in për sa i përket braktisjes dhe fundjavave ndryshe, si dhe një projekt që është i financuar nga Gizi dhe i zbatuar nga shkolla Beqir Çela dhe Albanian University për sa i përket zhvillimit të teknologjisë. Drejtori tha se shkolla ka përfituar vitet e fundit investime të rëndësishme të cilat kanë ndryshuar imazhin e saj. Shkolla profesionale Beqir Çela tashmë është një nga shkollat më të mëdha në vend për sa i përket numrit nxënësve, por edhe kapaciteteve infrastrukturore, e cila aktualisht është e investuar në gati 6 milion euro për mbledhur bashkë me godinën që po ndërtohet, godinën e konviktit të ri. Sapo ka përfunduar pak më disa muaj më herët, ka përfunduar edhe godina e re e praktika profesionale me 32 laborator të praktika profesionale, ku nxënësit vitin e ardhshëm shkollor në muajin shtator do të akomodohen në këto laborator dhe të zhvillojnë praktikat profesionale në kushte mjaft cilësore dhe moderne. Duke folur për brezat që po nxjerr kjo shkollë, drejtori theksoi se sot tregu i punës është i hetur për punësime dhe shkolla nxjerr profesionistë aftë menjëherë për të punuar. Atëre, tregu i punës për nxënësit e arsin profesional të cilët ka një zanat është i garantuar tashmë. Në Shqipëri tregu ka uri për sa i përket profesionistëve dhe punonjësve dhe ne këto e vrejmë çdo ditë nga kontaktet që kemi me biznesin dhe vizitat që bëhen nga biznesi në shkollë. Tashmë ka ndryshuar, nuk shkon më shkollat e biznesi, por është biznesi që vjen në shkollë. Dhe kjo për sa i përket punësimit, ne kemi shifra mjaft të larta të nxënësve tanë të punësuar, edhe kur janë gjatë viteve që zhvillojnë procesin mësimor, po themi. Nxënësit gjatë mbasdites janë të punësuar në biznese dhe kompani të ndryshme, si dhe kur dalin nga bankat e shkollës e kanë të garantuar punësimin. Duke ju referuar akreditimeve që ky institucion arsimor ka, drejtori u shpreh se kjo është një nga arsyet që shkolla të rreqë vëmendjen e nxënësve. Shkolla Beqir Çela ka tashmë është një nga shkollat e para të optimizuara në Shqipëri për rritjen e kapaciteteve të cilësisë dhe ka shkrirë në pjesën e vetë ish shkollën 26 marsit të Kavajës, si dhe është në 5 shkollat e para të arsim profesional të akredituara për të gjitha programet e saj mësimore, e cila jep avantazhin nxënësve tanë të përballen në tregun e punës jo vetëm brenda vendit, por në çdo vend tjetër të botës. Kjo rrit cilësinë dhe standardet e kësaj shkolle, rrit vlerat patjetër, si dhe është duke na shtyrne të shkojmë drejt të zhvillimit të kampusit të parë të arsim profesional në Shqipëri. Në këtë panajir spikatën mes tyre projekti CIA i energjisë rinovushme, sistemi digital i paditjes i vënë në funksion në shkollë, si dhe projekte për inovacionin mos praktisjen e shkollës e të tjerë. Vendzënësit u shprehën rreth projekteve të realizuara. Atëherë këtu kemi ndërtuar, kemi një komunitet ku vëmë në përdorim energjinë e ripërtërisme, siç është energjia e erës. Në momentin që turbinat rrotullohen, ajo transformohet në energji elektrike. Durrës është një qytet bregdetar dhe ka zona që energjia e erës është mos të mjaftueshme për ta vënë në përdorim. Ky është një hidrocentral, domethënë. Edhe ky është një mal që nga mali bëron ujë, nga energjia hidrike kalon në energji elektrike duke lëvizur turbinat dhe duke kaluar në energji elektrike që ndizën llampat. Tu kemi realizimin e projektit të një pishine të hapur, e cila ujti i pishinës krohet me anë të panelit diellor. Pishina është ndërtuar me material metali, tubët janë prej bakri, tek tubën gjyrë blu kalon ujti i ftoftë dhe tek tubën gjyrë kuqe kalon ujti i ngrohtë.
realizimi të projektit ka për qëllim që ne të mësoshim si të boshim grohjen e ujit të pishinës me anë të një paneli diellor.